Jemi rikthyer në studio për të folur për zhvillimet politike dhe jo vetëm ditës. Kam të ftuar zonjën Orjola Pampuri, deputete e Partisë Demokratike. Mirë se erdhët. Mirë se u gjeta, kënaqësi jam me ju dhe në studion tuaj. Faleminderit, zonja Pampuri. Dua ta nis me nisjen e vitit të ri shkollor për ciklin e ulët dhe atë para universitar. Në fakt, Partia Demokratike përmendi dje disa shifra shqetësuese në lidhje me mbylljen e shkollave. Diku thanë 150 shkolla, diku 130. Por duke qenë se ju nuk jeni thjesht politikane ligjvëndse, jeni profesioniste në një fushë dhe njihni mirë sistemin arsimor, unë dua të sjell disa statistika edhe për shikuesit. Sipas të dhënave, në bankat e shkollës ulen 260.000 fëmijë më pak se në 91-shin të vit. Ndërkohë, pothuajse sa gjysma atyre që janë ulur në vitin e mbrapsht 97. Pyetja është e drejtë për drejtë, po shpopullohet Shqipëria, çfarë po ndodh? Në gjithë këtë, të themi mishmash të sistemit arsimor në këto vite, sidomos në 5 vitet e fundit, sigurisht është brez i ri, familjet e reja, familjet me fëmijë janë duke e ndjerë veten të demotivuar për të qëndruar në një vend ku sigurisht ka një rënje drastike ekonomike, një rritje të papunësisë, sigurisht një shpresë shumë e vogël për të jetuar në këtë vend, shumica, një pjesë e mirë e personave të cilët ju përmendët janë larguar, të familjeve janë larguar. Dhe kjo ka ndikuar në rritjen e numrit të fëmijëve të cilët nuk marrin pjesë, pra nuk janë pjesë e bankave të shkollës. Madje do të thoja që në këtë shifër që ju përmendet nga viti 91, kemi një shifër tjetër vetëm për një vit. Nga viti i kaluar në këtë vit janë diku shifër zyrtare 23.000 nxënës të cilët nuk ulen për këtë vit në bankat e shkollës. Sigurisht mund të marrim në këtë shifër ose në atë shifër në total mund të marrim rreth 2 deri në 3% mund të ndikojë dhe ajo që përmendet shpesh ulja e lindshmërisë, pra duke ulja e lindjeve, por gjithsesi ajo mund të përfshijë 2 deri në 3%, gjë që është e papërfillshme kundrejt një shifre kaq të lartë. Sigurisht nëse do të bëjmë një investigim tjetër, rritja e numrit të të familjeve apo atyre ne kemi përmendur shpesh rritje e azilkërkuesve, të gjithë këta ndikojnë në rritjen e numrit të personave të cilët nuk frekuentojnë më shkollat. Dhe kjo me thënë të drejtën është e dhimbshme. Dje unë kam vizituar shkollat cilat ishin në Kavaj dhe në Rogozhin, madje njëra u bë publike në Lekaj, mbyllen për shkak se nxënësit, duke qenë numri i vogël i nxënëssh, zhvendosen në një shkollë tjetër për të patur një mundësi më të mirë arsimimi. Po e gjitha kjo bën një lloj, si thua, sorollatje të familjarëve, të fëmijëve, sepse ata janë gjendja ekonomike ishte vërtet shumë e vështirë, sepse flasim këtu për njësi administrative të qyteteve të vogla, në cilat numri i papunësisë është i madh, gjendja ekonomike është shumë e vështirë dhe duke patur të gjitha këto, detyrohen që fëmijët i mbajnë në shtëpi. Nuk ka një mjet transporti që t'i çojë. Është premtuar që mjetet e transportit do jenë, por ajo që u referua dje ishte që janë ditën e parë, të dytë, të tretë dhe më pas nuk duken më, apo vinë kundrejt pagesës, gjë që këto familje nuk e përballojnë dhe kundrejt kësaj preferojnë t'i mbajnë fëmijët në shtëpi dhe mos t'i çojnë në shkollë, çka rrit dhe analfabetizmin. Do të bëhet edhe një denoncim tjetër. Sot më kanë referuar ose më kanë denoncuar nga cakrani i Fierit, gjithë ky show mediatik që u bë për librat, shpërndarjen e librave falas, nuk është bërë në të gjithë Shqipërinë. E para njëherë Partia Demokratike propozoi dhe kërkoi që të miratojë ligji për shpërndarjen e librave falas për sistemin 9-vjeçar dhe kjo u hodh poshtë me votë nga mazhoranca. Dhe sot mazhoranca doli dhe trumbeton duke shpërndar libra falas për sistemin fillor, pra për arsimin fillor. Gjë që nuk ka qenë dhe kjo e plot, sepse nga denoncimet që kanë patur jo vetëm për cakën, përveç se nuk duhet të përdoren, edhe kjo është një abuzim. Dhe ku ta diun se çfarë. Absolutisht, shiko. Ju thoni që jo në të 12 qarqet janë shpërndar librat falas. Jo në të 12 qarqet, sepse më kanë denoncuar për cakranin e Fierit, më denoncojnë që është shpërndar në 4 fëmijë, në 4 pra marrin 4 fëmijë, 4 të tjerë jo, diçka e tillë është denoncuar, por duhet të investigojmë, edhe pse denoncimi ishte real, sepse ishte nga persona të cilët ishin të revoltuar nga kjo gjendje. Megjithatë do të thoja, përmendet diçka shumë interesante, kjo është nga aspekti profesional, nëse libri nuk shënohet, një fëmijë ka nevojë të shënojë një libër, një fëmijë ka nevojë të shkruajë në një libër. Nëse libri nuk shënohet, ai psikologjikisht nuk ndihet që është i yti. Libri ka nevojë që fëmia ta ndjejë, të miqësohet me të dhe më pas të punojë me të. Nëse librin nga që në krye të
herës i thuhet që ky nuk është libri yt, sepse ky do t'i kalojë një fëmijë tjetër, atëherë nuk krijon atë miqësim me librin, afrimitetin me librin, dhe duke mos krijuar këtë lloj afrimiteti, fëmia nuk e ka atë dëshirën që edhe si thua ta përthith informacionin ashtu sikur se duhet. Kështu që kjo nuk është forma e duhur që kjo qeveri ka gjetur për si thua për riciklimin e librave, do ta quaja kështu, të fëmijëve. Kjo nuk është një mënyrë, kjo është thjesht një mënyrë abuzive shpërndarjes librave falas. Ju përmendët faktorët që ndikojnë në uljen e popullsisë, zhvendosjen e qytetarëve. Unë duhet ju pyes nëse zhvendosja nga Shqipëria në vende të tjera, se nuk kemi të bëjmë me imigrimin, pra migrimin, lëvizjen demografike brenda Shqipërisë, sepse kjo është një shifër. Edhe kjo është, por janë shifra që mund të bëjnë diferencë. Po nuk është, kjo është për mbylljen e shkollave ndoshta, sepse ka lëvizje demografike. Por në rang kombëtar me atë shifër që përmendëm, 260.000 nxënës në shkollave, për mbylljen e shkollave, është dhe lëvizja demografike. Unë duhet ju pyes për çfarë masash duhen ndërmarrë që ky fenomen të ndalet, apo nuk e di, është si një orë tek dëbore që sa vjen e po rritet deri kur lajmërimet e frikshme thonë që pas 100 vjetësh do të jemi jo më shumë se 1 milion banor. Kjo është e frikshme dhe kjo nuk duhet, sigurisht kjo është me ndërtimin e politikave të mira sociale dhe ekonomike. Nëse ndërtohen politika të mira sociale dhe ekonomike në rang kombëtar, sigurisht nuk do të kemi këtë lëvizje demografike. Sepse ndodhin lëvizje demografike. E në gjithë botën ndodhin. Dhe ndodhin kryesisht nga vendet më të varfra, nga qytetet më të varfra, zhvendosen në qytetet që jetohet më mirë, në qytete që gjendet punë. Nëse në një shtet ose në një vend kaq të vogël saç është Shqipëria, me një sipërfaqe kaq të vogël, me kaq pak banor, nuk arrin të ndërtohen politika sociale dhe ekonomike, të cilat i ndihmojnë dhe i mbështesin qytetarët të qëndrojnë në vendet e tyre, të punësohen në vendet e tyre, sigurisht do kemi lëvizje demografike brenda vendet dhe sigurisht do kemi dhe emigracion, siç po përballemi tani me një numër jashtëzakonisht të shtuar të personave dhe familjeve të cilët kërkojnë, janë azil kërkues dhe shkojnë. Po që kanë pikpyetje tek e fundit fare qëndrimin në vendet ku kërkojnë azil. Imagjino sikur ne nesër të bëhemi pjesë e Bashkimit Evropian me dëshirën e madhe që kemi sot për të larguar. Do të jetë një kaos. Do të jetë një kaos sepse çdo që dëgjon të vjen dhe keq, sepse duke patur një sistem arsimor kaq të them kaq jo të stabilizuar, të jesh në 2018 dhe të jesh përballë një sistemi arsimor i cili nuk është as pak i stabilizuar, i cilin nuk ditën me vetdije ta stabilizonin në këto 5 vite dhe madje e shkatruan më keq akoma. Kemi një akreditim të universiteteve shtetërore, akreditim 1 vjeçar, gjë që nuk duhet të ndodh, dhe kjo është bërë për një arsye, apo jo, dhe ne dim shumë mirë për të favorizuar universitetet private. Dhe e gjitha kjo çfarë bën? Është në kurrizë të qytetarëve, është në kurrizë të fëmijëve. Sigurisht unë jam dhe për atë që është arsimi profesional, por jo të gjithë duan ta bëjnë arsimin profesional. Kanë nxënës të cilët janë të shkëlqyer, duan të vazhdojnë shkollën, por nuk gjejnë mbështetje apo nuk gjejnë hapësirë për të vijuar studimet aty ku ata duan. Demotivohen, largohen nga Shqipëria. Kemi profesionistë mirë, të cilët kanë profesione të mira, mjek, bëjnë një shkollë shumë të gjatë, studiojnë shumë dhe përballen me demotivimin e parë që është paga. Përballen me pagesa fare të vogla. Edhe ata aplikojnë për të larguar nga Shqipëria. Kush janë shtresa që po largohet nga Shqipëria? Shtresa e mesme, intelektualët, profesor, pedagog, mjek, inxhinier, të gjithë këta dhe krau i punës pastaj që sigurisht dhe krau i punës. Të gjithë këta largohen për një jetesë më të mirë. Çka do të thotë kjo? Të gjitha janë shifra treguese që nuk ka nevojë për ndonjë studim të thelluar, janë shifra treguese që tregojnë që në Shqipëri nuk jetohet më sepse shtetarët nuk duan të ndërtojnë politika të mira ekonomike dhe sociale me të gjitha mundësitë për t'i ndërtuar, të cilat i kanë. Unë kam parasysh një rast në Gjermani kur mjekët u çuan protest dhe i kërkuan kancelares Merkel rritjen e rrogës, pagës tyre me arsyetimin se mësuesit pagueshin shumë, ndoshta edhe më shumë se ta. Dhe përgjigjja ishte që ata që ju mësojnë juve nuk mund të marrin kurse si më pak se ju. Kjo është politika e Merkelit, po kjo është vizion pastaj për qeverisë. Shembuj që mungojnë në këtë vend. Unë të paktën me statistikat që kam nga 2013 kur kjo qeveri erdhi në pushtet, rrogat e mësuesve janë rritur për mos të thënë fare. Rrogat e mjekëve në 5 vite janë rritur vetëm 10%. Dhe çfarë mund të mendoni kur një mjek... Po arsimtarëve keni informacion? Rroga e arsimtarëve është rritur në një masë diku dhe ajo tek 8 deri në 10%. Domethënë, është një masë e cila nuk mund të konsiderohet. Është një masë përpos kësaj janë të dyja palët, janë 2 sisteme shumë të rëndësishme. Sistemi arsimor është shumë bukur ajo që ju thatë që është baza në të cilën varet e ardhmja, nëse do të shikosh se si do të jetë shoqëria e një vendi në të ardhmen, shiko si është sistemi arsimor sot. Dhe
kjo është vlen lë për dëshiruar se si është sistemi arsimor. Çfarë qasje ka kjo qeveri në gjykimin tuaj me arsimin, sepse ka akuza politike, sigurisht që sot grupi parlamentar i Partisë Socialiste shumë herë më shumë i dobët se sa, po themi, 2 mandate më parë. Profesor doktorët po zbehen dhe në vend të tyre kanë hyrë persona edhe me të shkuar të dyshim, pra një lloj strategjie e kryeministrit për të shoqëruar me njerëz që nuk kanë lidhje shumë me shkollën, sesa me nuk e di, me të fortin apo me njeriu me pushtet dhe me para. Po, sigurisht kjo është strategji e personave të cilët duan të përfitojnë në kurisë të paaftëve. Shiko, askush nuk përfiton në kurisë të personit të ditur dhe në kurisë të atij që është i aftë. Sigurisht, kryeministri erdhi në pushtet në kurisë të personave me ndihmën e bandave, me ndihmën e kriminalëve, me ndihmën e personave të kriminalizuar dhe erdhi në pushtet. Erdhi në pushtet fal këtë mandat të dytë fal varfërimit të shoqërisë, sa më shumë ta varfërosh shoqërinë, aq më shumë ke mundësi të sundosh mbi të, dhe sigurisht po qëndron në pushtet dhe fal ministrave që ka rreth rrotull, sepse sa më të paaftë ti kesh ministrat rreth rrotull, aq më pushtet ke mbi ta. Një ekspert sigurisht nuk të lejon. Zoti Xhafaj nuk mund të jetë i paaftë. Edhe ekspert është, Shiko. Është një nga dy ministrat po flisnim për sistemin arsimor. Më të përfolur, themi nga ana e Partisë Demokratike. Po flisnim për sistemin arsimor dhe po flisnim për aftësitë, por ndërkohë më përmendën zotin Xhafaj. Zoti Xhafaj nuk duhet jetë aty ministër. Zoti Xhafaj është ne të gjithë kur marrim një mandat, kur nisim një mision në politikë, sigurisht plotësojmë një formular dekriminalizimi dhe në atë formular njerëzit fillon nga vetja dhe deri te familjarët më të afërt, që nuk duhet të jenë të përfshirë në krim, në afera droge, pra afera korruptive. Dhe sigurisht zoti Xhafaj ka vllajin i cili ka qenë në krye të bandave të drogës. Dhe si mundet ai i cili duhet të merret, ka një funksioni i tij është që duhet të pastroj pikërisht këto banda, vllai i tij është i përfshirë me këto banda. Mund të presim ne nga ai? Absolutisht jo. Dhe ndaj dhe opozita ka këtë qasje sot pra tërheqja, sigurisht do vijoj dhe do vijoj me protesta deri në mosbindje civile, por nuk mund të lejoj që në qeveri sot dhe ky vend dhe këta qytetarë qeverisen me këto parlamentarë, sepse në fundit çfarë ndodh Alen? Këta bëhen modeli së ardhmes, këta bëhen model në çdo vend të botës. Parlamentarët, politikanët janë model i qytetarëve. Duhet përcjellin një model. Çfarë modeli mund të përcjelli një ish-ministër mbrojtje? Çfarë modeli mund të përcjelli një ish-ministër i brendshëm? Çfarë modeli mund të përcjelli një ministër i brendshëm? Çfarë modeli mund të përcjellin ministrat që janë ose kryeministri vet me vëllezër, me familjar të përfshirë në afera korruptive? Nuk e kuptoj. Dhe nga kjo fillon ajo që themi ne azil kërkuesit, rritja e azil kërkuesve, sepse demotivohen qytetarët. Nuk mundet një qytetar të pres nga një kryeministër i cili del flet pafund me orë të tëra nëpër media, premton, ndërkohë që nuk ka asgjë. Nuk jep asgjë nga ajo, nga modeli i tij. Është një lloj si të dalë dikush të premtojë diçka kur nuk ka çfarë jep nga vetja. Kjo është e pamundur. Ju si opozitë, si Parti Demokratike, keni imunitet ndaj lidhjeve krim politik? Absolutisht po. Jeni të bindur që në radhët e Partisë Demokratike të opozitës shqiptare, edhe nëse bëhet vetingu i politikanëve, jeni të pastër? Absolutisht po. Ne të gjithë kemi plotësuar të paktën parlamentarët e rinj, të gjithë politikanët më parë, ne përderisa e kërkojmë këtë, ne jemi të bindur që secili prej nesh është i pastër. Ndaj dhe jemi të hapur përballë çdo vetingu që bëhet për politikanët dhe për familjarët e tyre, për familjarët tanë. Me zotin Basha, me zotin Rama do bëhet vetingu apo do ketë institucione jashtë, po themi, vendimarrjes së dy krerëve të partive, zotit Basha dhe zotit Rama? Absolutisht, do bëhet nëpërmjet personave të cilët do të jenë të paanshëm dhe sigurisht institucional dhe ndërkombëtar. Ju do e kërkoni me ngulm. Nëse kryeministri nuk e pranon një kërkesë të tillë të bërë nga opozita sot, në mos gaboj e keni dorëzuar edhe draftin në kuvend, shkruar që të nis ditën e premte sipas zotit Basha. Kryeministri është përballë dy zgjedhjeve të mëdha që ne kemi paraqitur. E para është vetingu i politikanëve dhe e dyta është mosshëmbja e teatrit. Nëse nuk do të ketë një reagim
kundrejt këtyre të dyjave, sigurisht do të ketë dhe një qasje tjetër reagimi i opozitës. Në çfarë kuptim qasje tjetër? Po, shiko, Alen, me kryeministrin Rama nuk mund shkohet në zgjedhje. Është disata herë që e dëgjojmë këtë zë Pampuri, po disata herë dhe unë e them që me kryeministrin Rama nuk mund shkohet në zgjedhje. Në zgjedhje nuk mund shkohet më me persona të inkriminuar. Në zgjedhje nuk mund shkohet më me kryeministrin Rama i cili nuk heq dorë nga blerja e votës, i cili nuk heq dorë nga tjetërsimi i votës. Ndaj dhe është e pavlefshme një zgjedhje me këtë kryeministër, të hysh në zgjedhje me këtë kryeministër. Sigurisht nuk mundet opozita së bashku me qytetarët të pranojnë një vendim për prishjen e teatrit kur ka një rezistencë kaq të madhe gjatë gjithë sesionit kaluar dhe në këtë sesion do të ngulim këmbë në mosprishjen e teatrit. Nëse do të prishet teatri, do të kemi dhe mosbindje civile. Kishte një përgjigje nga Parlamenti Evropian, në fakt mua më duk si një përgjigje e cila nuk gëzonte në fakt ata që po protestojnë, që janë artistët apo ata që i mbështesin artistët. Aty nuk thuhej që ligji që ka miratuar qeveria është në shkeljet kushtetutës apo nuk do të lejohet ndërtimi në atë zonë. Pra, debati i gjithë është që një tokë publike të mos ndërtoj privati. Aty thuhej që ishte vetëm një kompani që merrte pjesë në garë, që ishte kompania Fusha, ndërkohë që nuk duhet të jetë një kompani, por duhet të ketë më shumë kompani. E thënë ndryshe do të ndërtohet, por mjafton të mos jetë një kompani? Si ta kuptojmë? Në bazë të sigurisht vendimeve që merr opozita, çdo kompani që do të marrë, mund të jenë disa kompani, ndër të cilat njëra prej tyre do të fitojë mundësinë për të ndërtuar. Kauza jon e madhe është mosprishja e teatrit. Kushdo qoftë kompania dhe çfarëdo që tjetë. Nëse do të vendoset të prishet teatri, më pas kryeministri do përballet me opozitën me në krah qytetarët. Por nëse ndërtohen 6 kullat e famshme dhe rikonstruktohet teatri aty ku është, nuk ka problem? Jo, ka shumë problem, Alen. Ka shumë problem sepse e kam thënë dhe në studiot e tjera dhe e përsëris prap. Çdo vend ka histori. Ne kur shkojmë në të gjitha vendet e Europës, gjëja e parë që shohim janë ndërtesa të cilat mbarten në vetvete histori. Edhe ai teatr mbart histori. Është luajtur shfaqja e parë, është ndërtuar, është teatri i parë i ndërtuar në Tiranë. Mund të ndërtohen shumë ndërtesa pas tij, mund të ndërtohen shumë teatro pas tij, por ai duhet mbetet. Ai duhet të restaurohet. Pak rëndësi ka se sa shfrytëzohet. E rëndësishme është të restaurohet dhe të mbesë si godinë e cila mbart me vete një histori. Një vend pa histori është si një vend bosh, është një vend i cili nuk ka vlera. Një vend i mbart vlera për nga historia, për nga vjetërsia, për nga historia që mbart në vetvete. Nëse nuk e ka këto, atëherë nuk ka aq vlera sa ç'ne. Shqipëria, Tirana nuk është një vend në cilin nëse vin disa vizitorë të huaj kanë shumë për të parë, por ama ato që shohin të kenë vlera të caktuara. Teatri është një ndërto dhe nuk mundet të lejohet që të prishet një vend i tillë. Ne të gjithë kemi kujtime aty. Dhe kujtime të mbartura brez pas brezi. Unë kur kaloj me djemtë e mi them që këtu kemi kaluar, këtu vinim na sillnin prindrit për të parë një shfaqje, këtu vinin prindrit tan, këtu vinin gjyshrit tan, dhe është diçka që e them me kënaqësi dhe nuk ka arsye pse të prishet diçka. Ne sigurisht kemi dëgjuar një muzikë të bukur dhe kur një këngëtar largohet nga jeta, se të ndjejmë një boshllëk. Jo më një godinë e cila mbart në vetvete histori të jashtëzakonshme. Kuptojmë. Kjo është shumë e rëndësishme. Ju ka munguar parlamenti gjatë këtyre sa u bën 2-3 seancat e para, ishit në Shkodër, pastaj në Elbasan, në Durrës, mos gabojeni në Vlorë ditën e njëjtë? Nuk është vendosur ende. Nëse do të jemi në Vlorë apo jo. Megjithatë, për sa i përket mungesës parlamenti është ka një foltore ku ti ke mundësi të bisedosh me qytetarët dhe të shpalosësh problemet e qytetarëve. Ne kemi shpalosur në çdo vend ku krimi është, si thua, vlon, dhe krimi vlon në Durrës, në Elbasan, në Vlorë, kështu që në Shkodër, kështu që në shumë qytete të tjera. Vlora madje ka problematikat e veta ashtu sikurse edhe Shkodra. Më referon dikush që në Vlorë ka disa persona të zhdukur të cilët nuk janë referuar nga policia. 19 për 2 vite. Disa prej tyre dhe nuk referohen nga policia dhe kjo për të fshehur shumë gjurmë të cilat nxjerrin në pa kriminalitetin e rritur i cili është sot në Shqipëri. Nuk ka qenë kurrë kështu. Ne jemi sot në dorë të bandave. Sot edhe vetë kryeministri ka humbur pushtetin fal pushtetit që i ka dhënë vetë ai bandave. Dhe i lidhur aq fort me bandat, sot pushtetin e kanë bandat. Po përse percepiduam në këtë situatë, sepse në botë paktën 2 janë historitë që prevalojnë që në
gjenezë të njerëzimit, e mira dhe e keqa. Gjithmonë luftojnë me njëra tjetrën, po në fund triumfon e mira, se ndryshe do kishte shkuar në drejt kjo botë. Tani fakti që në Shqipëri shkojnë gjithmonë e më keq punët, si ka mundësi? Alen, e mira do t'ishte që në pushtet të ishin personat të cilët i duan qytetarët, duan të ndërtojnë diçka dhe duan të lënë një gjurmë të mirë, cilën në të mirë të qytetarëve. Por të kërkosh të vish në pushtet me çdo kusht është ajo që kryeministri Rama bëri dhe besoj ja arriti, e çoi vendin aty ku s'ka qenë kurrë. Erdhi në pushtet me çdo kusht, dhe kur them me çdo kusht, erdhi në pushtet fal personave të inkriminuar. Erdhi në pushtet me një kryetar bashkie të cilin e trumbetoi fort që nuk është i inkriminuar, por ja që rezultoi që kryetari i bashkisë sot u shkarkua për shkak të përfshirjes së tij në afera deri në ndjesë, deri në përdhunime. E shumë të tjerë, persona të tjerë, ish deputet, ish ministra, apo kryetar bashkish që ai sot i ka dhe nuk i ka fal ligjit të dekriminalizimit. Ndaj dhe të vish në pushtet me çdo kusht është ajo që bëri Edi Rama. Dhe në këto ka hyrë në vitin e 6 dhe duke ardhur në pushtet me ata persona, sigurisht shteti falimentoi. Unë e quaj një shtet falimentuar me Edi Rama në krye. Po lexoj pak statusin e Edi Ramës, sepse dua t'ju risjell edhe juve në vëmendje zonja Pampuri me ironinë që bën zoti Rama me kreun e opozitës, pas deklaratave të sotme të zotit Basha në bashkëbisedimin me gazetarët. Ai kriminali është shoku i burrit motrës së kundërshtarit tim, mamaja e tij ka lidhje me 3 komshi kriminal, krushku i njërit është trafikant që deli lidhur me kundërshtarin tim, shans për të marrë pushtet me zgjedhje unë s'kam, prandaj dua vetting për lidhjet e tij me krimin. Shkon Rama në Twitter. Shiko. Është kryeministri i vendit, unë e kuptoj që ndoshta dhe ju bezdis, ndoshta dhe zhargoni dhe fjalori, por është kryeministri i vendit, duhet i referohen. A mund të shprehem hapur, më bezdis shumë komunikimi i kryeministrit. Jo sepse jam në opozit me kryeministrin, jo sepse mendoj ndryshe nga që mendon, po më bezdis shumë. Sinqerisht ka një lloj fjalori, ka një lloj komunikimi i cili nuk ka asnjë lloj lidhje me atë timin, dhe kjo gjuhë e kryeministrit në vimësi është një gjuhë e cila nuk shërben për gjë tjetër veçse për të zhvendosur vëmendjen e të gjitha aferave që ka ai, miqtë e tij dhe klientët e tij. Dhe kjo është një ndër to, dhe ky lloj komunikimi është një ndër to. Kështu që nuk dua të lidh asnjë lloj reagimi të kryeministrit, sepse reagimet e kryeministrit janë reagimet të një gastori i cili nuk ka pikë synim të përmirësojë gjendjen e vendit të qytetarëve që ai përfaqëson, por duke mbuluar apo duke zhvendosur vëmendjen të përmirësojë gjendjen e tij, të personave me të cilët ai bashkëpunon dhe të klientëve të tij. Ky është qëllimi i tij fundfare. Unë e kam përmendur edhe duke qenë që përfaqësoj dhe Komisionin e Shëndetësisë, e kam përmendur edhe me check-upin. Kryeministri së bashku me Ministrin e Shëndetësisë ka një sistem të shkatërruar shëndetësie, dhe ndërkohë që kanë këtë sistem shëndetësor, kanë bërë një check-up, kanë bërë disa koncencione të cilat përbëjnë atë që ne e themi kriminalizimi i ekonomisë. Kanë kriminalizuar ekonominë. Kjo është të bësh PPP, check-upin, sterilizimin dhe dializën. Të bësh këto dhe nga ana tjetër mos kesh medikamente, t'ia thuash një ndërkombëtari, një përfaqësuesi të politikës ndërkombëtare, ti paraqesësh këtë çështje në këtë mënyrë, pra që ky kryeministër bën koncencione, ndërkohë që nuk ka medikamente dhe infrastrukturë për të përballur me të gjitha ato çka sjell check-upi, atëherë thotë është një kryeministër i cili është i çekuilibruar, ose është një kryeministër i cili ka ardhur aty vetëm për të plotësuar nevojat e tij të ngushta financiare me klientët e tij. Kjo është ndaj dhe nuk dua të referohem shumë fjalëve të kryeministrit. Kuptoj. Keni sondazhe brenda Partisë Demokratike për faktin nëse, po e them gjuhën popullore, ngjisin aksionet e opozitës në popull tek qytetarët? Alen, unë si e masni? Po, sigurisht ka. Sepse janë ata të cilët merren me sondazhet, me atë që punën që bën opozita dhe bëjnë sondazhe me rezultatet që japin këto punë. Megjithatë unë mendoj që është diçka pozitive. Pse? Sepse së pari është reagimi i ndërkombëtarëve, dhe që të kesh një reagim mbështetës ndërkombëtarëve, së pari është bindja e tyre, sepse disa prej tyre ashtu sikurse ishte, ne kishim rastin e ish ambasadorit amerikan, i cili deri në fund nguli këmbë për peshqit e mëdhenj dhe në fund fare kur hiku
U kujtua që vërtet kishte harruar ato që kishte thënë. Dhe ajo që ne duhet bëjmë është që të bindim ndërkombëtarët për atë që kryeministri i shet ndryshe ndërkombëtarëve. Pra, kryeministri shet të kundërtën e asaj që ndodh në Shqipëri. E harroi ambasadori apo harroi dhe kryeministri që tha janë rrugeçër, tha dhe nuk ka as banda dhe as peshë të ndëjnë këtë vend? Kryeministri. Kryeministri nuk, e thash, nuk merret. Kryeministri ka një lloj, them ndonjëherë është në delir, është gjatë gjithë kohës në delir, dhe madje i kam vënë ka një lloj çrregullimi të personalitetit narcistik, domethënë që ato që mendon vet, ato që thot vet është më e mira dhe më e drejta, dhe ndaj nuk mund të referohem asaj që thot kryeministri. Unë referohem fakteve, dhe fakteve janë e kundërta. Ndërkombëtarët thoni që po ju mbështesin. Ndërkombëtarët kemi mbështetjen e ndërkombëtarëve. Sigurisht kemi mbështetjen e qytetarëve, sigurisht brenda qytetarëve ne nuk themi që ne nuk jemi të themi që ka 100% persona të cilët thonë, ka dhe nga ata që janë skeptik, të cilët do ndryshojnë dhe jam e bindur që do ndryshojnë për shkak të aksioneve që do ndërmarrë opozita në vijim. Por jam e bindur që kemi mbështetjen duke qenë tani një koalicion më i zgjeruar, duke patur kryeministri sot është vetëm, nuk është në koalicion. Sot Partia Demokratike ka një koalicion më të zgjeruar. Kemi mbështetjen e të gjithë qytetarëve dhe jam e bindur që kryeministri besoj që është thjesht në mendimet e tij që ka një jetë gjatësi, por mund të ketë, e ka shumë të shkurtër kohën që do qëndrojë aty. Unë të falenderoj, gjithmonë kënaqësi të kem studio. Edhe për mua shumë kënaqësi. Faleminderit, ishte me zonjën Orjola Pampuri, deputete e Partisë Demokratike.